Djelza, mirë më ngjas, mirë se erdhe në studio. Faleminderit, mirë se u gjeta. Na ke sjell djell, edhe ma shumë djell në studio në emisionit mëngjeset. Faleminderit, faleminderit. Kënaqësi që do të bisedojmë së bashku, do të flasim me juve për kthimin tënd në Kosovë. Ju keni lindur, jeni rritur në Norvegji. Ndërkaq në një moshë caktuar vendoset të ktheheshit në Prishtinë, në Kosovë, në Pej, kudo, sepse andej keni dhe rënjët. Na trego, çka të shtyu të kthehesh në Kosovë? Është pak pyetje, diçysh zdi, çysh me ta kthys, është gjithë ma bëjnë qëtë pyetje, po është diçka që gjithë të kumë ditë që kome bu. Preje vogë. E ke ditë? E kemi folja dhe në shpe, po normal, kur jeni 5 veta që shena në shpe, është ma zërë për një person mi marë 4 veta dhe me riziku për krejt dhe mi ndru komplet jetën. Ma ndej na une kur i buna, do vjetë që mujta adin me bu një ndryshim, veç e vendosa. Ja buna babë që të verë më gati edhe... Po gjithmonë është diskutu në familjen të ndë, synim kresor ka qenë që një ditë të ktheheni në vendlindje në Kosovë. Dhe keni pritur në dështati përfundonje dhe shkollimet, ato shkollimet fillestore, dhe pastaj në një moment kur jeni e gatshme me jetu vetë, me punu, me studiu, vendoset të zgjedhni Prishtinën në mesin e shumë universiteteve të tjera, ku keni pas mundësi të studioni qoftë në Evropa, apo pse jo dhe në kontinente tjera. Se Prishtinën me studiu? Norvegji është një farë loj kulturë që dalin njerës tja, shkojnë Poloni, shkojnë Slovenia, që se vende. E mandejna kur ardhë vakti, ku më lumtu shumë. Normal se të isha nëse une zgjedhi me studiu në Kosovë, nuk kom qef nëse ndodhë që i kthena Norvegji, mus me mu pranu ose diqka. E mandejnë më duf me u lumtu me këqyrë cili fakultet pranuat, qka duhet me bo për me u pranuat, që si zanda. Edhe mandejna i poshë që këtu edhe privatet jënë tu bashkëpunu shumë mirë me shkollat jashtit. Edhe e zgjedha mandej Prishtinën, thashtë sa shkoj një vend huj vite familja jem, ku i kom njerës dhe mi edhe foli gjuën tama. Madje edhe ju studioni në gjuën Shqipe, sa ka qenë e vështirë, djelza, sepse shkollimet i keni përfundu në Norvegjin, gjuën Norvegjize? Gjuën Shqipe gjitha kumë folja dhe kumë shkru, edhe së kumë pas kur problem, po normal të kërë mësu me një gjuë tjetër, edhe ullesh e ledzën ligjeratën e parë, u ko një fandinë e kështo zdia jom të marë vesh, diqka veç më do këtë që s'ko me mujtë me mësu kur gjuë. Po ma ndejna në bas një kohë, në bas në ligjerata 2-3, diqysh vetë vete u veç e kuptaj shakë po. Edhe shumë mirë kumë kalu, jom befasu edhe prind t'halla befasohen adin kër ju të regoj sa mirë, po kalloj adin me gjuën Shqipe, me ligjerata, që shupi kalloj provimet e qëtu. Qëfar drejtimi keni vendosur të studionim? Une jam të studiu psikologjin, dhe plani jem është me studiu psikologji organizative, ma ndejna me krya dhe diqka në formë marketingot, që me mujtë ndërkot, ashtë që shena të ngritë se shtetë, ka me pas nevoj për psikologa organizativë, e plani jam është që? Është një kohë dëriri, që ndoshta jo shumë i njofton, por që kam ju dash vendis ton në një moment të caktuar. Kur qeni ju e gatshme, edhe me jemi të gatshme për qafu këtë psikologjin organizative. është një fush që nuk folit shumë për ta, se është shumë e ri. Amo është diçka që është shumë e nevojshme, për shembull, kur bën ti marketing, është mirë me di çfarë çalyp konsumatori, pse, qysh, tek, që kjo është plani. Ma dje është shumë e rëndësishme, sepse shumë që shumë kompani të huaja të sukseshme, ma dje dhe kompani të vendit tonë të cilat punojnë në vende të ndryshme të Evropës, botës, e kanë në mes në tyre një psikolog organizativ. Pro, vendet të huaja e kërkojnë domës dëshmërisht që një përshtat të regut si me klientët apo qëtëtuarët kujetojnë atje, po të një të nko edhe branda për branda organizimit në kompani. O shumë rëndësishme dhe nëse i kini që më punëtor është mirë edhe për punëtor me pas një psikolog organizativ që me këqyrë qysh po silen bashkë, qysh po flasin, adin apo mundë me bashkëpunu, qëka du të me bo për me mujtë me bashkëpunu edhe ma mirë, edhe është veqë e mira biznesit që e ki, me pas një psikolog organizatë. Bukur shumë, po nësë një fryma të reja, sepse ka dhe vajzë atjera dhe djemë tjerë, që nga vitin e vetë, po vinë në Kosovë, po këthen nga diaspora me jetu në Kosovë, besoj kini inspiru edhe shumë vajzë atjera djemë tjerë. Besoj që po, edhe tash qështu jo në intervista, jo në rjetës sociale, njerës po shojnë që jena të jetu mirë edhe që po ka ardhëmëri edhe këto. E mandejna
Po inspirohen e po vinë. Shumë mirë. Keni ju pyesin shpesh qoftë familjarët apo edhe vetë të rinë se çfarë hapa mi ndjek për më shumë me u ambientu, me u përshtat, ma let me rrethin Kosovë, dikush nga diaspora? Po, edhe pletë edhe që ditën për vetit, ashtë që shumë përshtatone, se tashun edhe jam e lindë ma atje, nuk o që se si për ma bëj një këthy në Kosovë në si jam këthy, se s'ku mjetu këto kur, veç ku më lindë atje edhe ku më vendosë më ardhë këto edhe me mujtë me vazhdu një jetë këto. Edhe pletë po që ditën që shpo mundesh më përshtat, po është që dush me mendu që ti artë e këta edhe dush me përshtat këtëve, jo këta ty, se është një pjesë që këta jenë të jetu këto edhe dush me bësë si këta. Mundesh edhe me prudit që ka. A ka qenë e fështirë, si dhe mos fillimet, me u përshtat, sepse na edhim që Norvegjia dhe Kosova, ambientin, njerës, kushtet rrethanat, shumë që ka dalon. Po. Unë mendoj, na gjithë kena arë shumë Kosovë, edhe krej familjen e babit e kom këtu në pej, edhe diqysh e kom pasë edhe shosni në rejthin e gjonë, nuk është që ju marë dhe se kom pasë kërkant. Normal në Prishtinë kër ju marë se kom pasë kërkant, po për ndryshe kom gjoft njerëz edhe kom pasë rrath që me mujtë mu ambientu mali. Po është një dalimi madhë, veç që këto për muaj më konë ma shumë vetë vetja, mendoj. Që ka po të lejon me qenë ma shumë vetë vetja në Kosovë, të sa në Norvegji, se ju thatë ju nuk jeni këfin Kosovë, ju kini... Jo, jeni linë dhe jeni rritë në Norvegji. Mendoj që vetë kultura, personalitetin që ka më në opet, në shpejo më rritë me kulturë tonë, edhe mendoj që kur vjen, kur vi këto, mu i ma shumë me shfaqa ta, që shë jam si përsan, edhe... Shumë mirë, është genetika. Po, po. është pjesë e jotja. Këtu kemi disa prej fotografive të shkëputura, me shoqëri, me të afërm, familjarë. Jo, vllau, edhe dhundri. Këtu është dita kur kom pasë më njësë, kur e nga mbledh krejt. Kur që kam bëgut vaja. A i rëmërzit familja? Po, e mbaj mend, edhe qëtash një ditë për le kur e më shku, halua di qësh kur shkoj, ju do këtë që po vjen dikush. Ta mënë kështu për jashtit, janë njësën me kajtë, gruja dojës, së më kishë po, i dole a për para, dhe veç kërja ka njësë me kajtë, është po pëse po ka një qëtu jam. Po, a ditë kërë jam njësë shumë janë me zditon, po u konë për mi, nuk u konë me zaras. Po, fiks. Që shë kanë përjetu familjarë të largimin nga Norvegjia, nga ata, sepse është orë qoftë me vetur, qoftë me aeroplanë, jo. Nuk është dafër? Na jena shumë të lidhë, sidomos në shpetame, se unë e kam një vla, një motër edhe normal print, jena në ekstremisht shumë të lidhë, edhe u konë një dalim shumë i madhe, plus unë e ma e vugla, gjithë të ju ndajtë ofër shumë, unë me nëzi ju mdo prej nanës e babit ma heret, e ma ndina kërëbuna, këtë hapë shumë të madhe, u konë për ta e di që nana në fillim e ka marë shumë. Në fillim ju doke ndoshta që hajtë se vishë më përshim këthejet, ma ndihë kër u ardhë në zonën të torë ku marë këto, kër u bo djetori që atërë e ku më vrejta dhone edhe ata që për një me koka. E ke marë së rëzështë? E normali, a patë njës pak jo më rëzëshim, jo kështu, po gjithë shka për kalja i ke dhe për mësëjshë, dikur. Sigurisht, është shumë e lejtë, është në këtë kone teknologjisë edhe me i pas ofër familjarë. Shtë ditë flasi me kamerë edhe me, se tash që ju mbo edhe halë dhe teze, non stop i thiri me kamerë mi po atë. Shë shpon di është si halë dhe teze? Shumë ishë ndjenjë interesant, edhe është tash alo edhe dy jemi të i pritë. Mashallah. është ndjenjë interesant vë që është që kur je largë, mërzit është ma shumë se këta po rritën, po bojnë sandë që, o, e pas kam su që të fjallë me thune që to, po mërzit nga pak, po, Pisha. Êshtë natëshme edhe kjo, sigurë që është e natëshme. Po që është ka prit të rethe, ki fillu me kriju rethin të në Prishtinë, rethin e ri, ata që të si ke një opë ma herës minim të ande, shoqëri e retë, fakultetet. Kërë këmë marë këto, këmë pas shoqëni të pejas që këmë gjovë, po normal ju më duftë mu zgjanu pak që me mujtë, se ti kërje krej vetë dush me pas, i që ka me bojë me një ofë njerë të kështo. Tash më do këtë që ka dhe që shkojnë Prishtinë e kam si në shpe. Dhe shumë kanë afru njerës në dështat dhe të editë dhe të ju do këtë interesant që ku marë për jashtit. E me mësura me pa që shkojnë nga këtu jashtë, po jo nga jashtë këtu. E shumë që ditën, e të nga mandej më afrujnë, më dimojnë, për gjithë që ka në dështat me pas shku një vend tjetër se kisha pas që që të ndjenë që ma japi njerës këto që që ditën edhe kanë qeftën a me mdimu për që ka do qoftë. Sa të kanë dimu në pavarësimin të në individual? Me jetu vetë, ljarëg, shumë ljarëg prindve. Shumë kanë dimu, do me thonë, une gjithë jim konë kështu, nuk o që jim konë shumë e mvarëm prej prindve, kështu po bolë që i kumë pas ofër.
Edhe mendoj që ju morë këto, ju mbua dhe ma furtë, se normal ku morë një vend tjetër, ku njerëz dhjën edhe pak ma ndryshe, duhesh mi ju përshtot, edhe tash edhe kur përime familjarë që përmbjen shumë gjatë, përshot që ma mirë kur përjem pak vetë, se ju mësu vetë tash që dy vite. Vetë, e kem kryuat vendin, ambjentin tënë. Edhe e kom agjendën, dhe më thonë, kur ku morëm fillim, nuk o që i kisha shumë qaqë, e krysha fakultetin, tash jam edhe me punë, edhe me fakultet, e atëre e krysha veç fakultetin, nuk thesha në shpe dhe kësha qa me bu. Abden, e tash e kom një agjendë bagit, kështu branda ditës unë i bëj shumë sanda. E, s'kom ko, për shumë, kërë ma bojnë prind, jo bojnë këto, jo s'kom ko, edhe ma bojnë qysh briski ko. E kur ardhen këto, i roni një avdit me ndajt me mu, thamë për një me djelë, dhe pas ka agjendë në full, thash pote, thash këto. Janë t'lumë për, pa marë për asysh që, sigurisht një mërmali, ju mërmali edhe juve dhe ata, po fund ditës janë shumë t'lumëtur që ke gjithë vetën, plus në Prishtinë. Po, shpresoj që po, se për mirë e morë dhe me qëllim të mirë, dhe kom qef, basi veç kena me bu diqka, mu kom pjesë ardhë më rrisë Kosovës. Ndryshës kisha mujtë mu kom nëse si jam këto. Shpresoj që edhe ata krenohen e kanë qef që ju morë këto dhe ndjen të lumëtë. Po, i shtyjnë edhe ata, po inspiron qoftë prendret, apo modrën vëllon që një dit me po a Kosovës një vend, të mundësive që dhe ata të vinë dhe të jetojnë këto? Besoj që babi e nana gjithë qysh, kënde i kanë marë më ndajtë dhe me kësi. E vlau motra kanë mazër, se normal i kanë jonë të punësu, mi kanë firmat dhe kanë fëmijë, është mazër, normal. Po, përshë që jardhën qëta zhverës, ma shumë ndi qështë të ishin, ma bëjki motra hajtë se puri ja dhone këto, po jetojmë krejnë shpim pejtë, isha pofë, të isha krejt me dhondrë, me nuse, me krej pak shumë veç hajtë. E kishim qef, po është ndjenjë ndryshe këtu kur jena bashkë, jena tonë ma shumë vetë vetja. U që është po duket me i pritë ata kur po vinë Kosovë, se zakonisht jeni mësu me i pritë dikosh këto, tash po i pretë te. Tash po i prasone, dhe që është ndjenja ndoshta ma e mirë për nanën e babin që po i prasone e jo dikush tjetër. Amo, është një qatë ditë, unë e zakonisht nuk e shfaqi shumë, vetë qatë ditë kur kanë marrë dhe ndina si një fëmijë vogël, të ngatë ditën të i pritë. Së më shkon ora, heq. Edhe është shumë djenjë interesant kur vinë edhe gëzona në ekstreme shumë. Jam bo dy vjetë, ndoshta ma te përse dy vjetë... Dy vjetë bojnë ta shumë të torë. Po, që je këthy këto dhe sigurisht e ke vrejtë edhe vetën ndryshimet që i ke pësua, po jo. Plus është një moshë kur edhe ju pa tjetër ndryshon një pjekën e akoma ma te përse. E shë një vetë ndryshe, në keni një vizion tjetër për jetën? Po, ju më konë ndërshëta adin halo pak ma e pa pjekme, ose ju më konë shumë ashtu, hajtë si i kom në në bovin, hajtë si jam në shpe, kështu për tash kom qare pa i bu sandet vetë. Kemi bu vetë, apo të mungën lifestyle-i atje, se jem su ndërshëta me ushqimet atje, me natyren, ecjet, shoqërin atje, mungon ushqimin nanës, në shpe, mungon, se për ndryshe jo, kështu nuk o diqka që normal që kjo pjesa e familjes, për shëqini toni në të jetu jetën e vetë të studiu. O, rutina që e ki pas ma herët? Rutina që... Apo ke provu me përshtot që atë rutina dhe në Prishtinë të ju përshtot vendet? Po, së përdi që shme thënë se atje së që e kum pas rutinë shkollë, shpe. Edhe ndoshta kena bu se kur më konë marë i kumë lujtë handballë, i më shku që të vendi, i kumë posë që të sandë kumë posë. Po këtu e kom rutinën halo ma dinamike, ma shumë bëjë edhe së që më mungon që rutina vogël që u konë, që su konë fërte në shpeku më dajtë ma shumë. Super, do të të ka ndryshu në tansi edhe ljargimi nga Norvegjia edhe ardhja në Kosovë, bësaj të ka ndryshu të ka bu ma mirë, për së mirim. Po, besoj që po, jëmë bo ma e gjallë, ma e pjekme, ma shumë dhije. Ndërko shoqëria juaj është në vendet ndryshme të Evropës duke studiu, më bani kontakte me ta, ju kini bo ftesë në me armen, ju ftu me vendin tënë. Ftesa ju bëjë non-stop, ju thëmë hajdeni, dherën e keni qelë. Një shoqë e kumë po asë, Norvegjeze, u konë më ka vizitu vjetë, edhe u konë prapë tashë, se shumë i ka pëlqyë. Ka pëlqyë, posë? Ka posë marë dhe petë që tashë, po u patë smu prej gripit diqka dhe smu i ti marë. Amor te për në ekstremisht i ka pëlqyë, dhe thëjke nëse e gjeni punu në këto povi për jetë, e bësha, hajda. Mirë shumë, dhe jo, i mirë presim. Po, edhe tashë po ka mundësi. Po, ka zemër të mua dhe, ma dje mundësit janë shumë, ta sepse edhe ju punoni ndërshëta nga shtëpia, edhe se keni as pak problem. Jo, se tashë po ki mundësi me punu remote, edhe ja ku mbosho që nëse e ki atë
nëse ki qef, ki mundësi e lypa dhe hajda. Shumë mirë. Mirë, Dielza, të faleminderit shumë për këtë bisedë të këndshme, sinqert. Gjithashtu. Dhe uroj që kemi përçuar mesazhe shumë të mira edhe tek shikuesit tonë këtu në Kosovë, apo ku ndodhen edhe në diasporë. Shpresoj që me pas sa më shumë Dielza nga diaspora në vendin tonë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.